po I kam jo vetëm vendimin e parë, po 5 vendimet e para. Janë vendimet vullnetit mirë, afirmative dhe pozitive. Vendimi I parë është themelimi I komisionit komunal për vlerësimin e nevojave të fëmijëve të cilët kanë nevoja të veçanta për të pasur të qartë se sa asistent në mbështetje edhe në përkrahje të fëmijëve për nevoja të veçanta është në sistemin arsimor të komunës së Mitrovicës. Arsimi do të jetë njëra prej prioriteteve të mia të para, kështu që kjo do të jetë vendimi I parë dhe vizita e parë do ta kemi në kopshtin e qytetit të Honën bashkë me presidentin e Republikës Zonën Vjosa Osmani. Po tash nuk mundem me luftu në 2 fronte, do të nisha në shkurt në garën e zgjedhjeve nacionale. E ka pjesën e vjeshtisë adrenalinet qenit në garë, po unë do të jem në mbështetje të koalicionit Lëvizja Vetëvendosje për shkak se na duhet partneriteti dhe mbështetja e qeverisë për të implementuar një pjesë të konsiderueshme të programit të zotimeve që ne kemi pasur për Mitrovicë. We will have cooperation with all municipalities in our country and outside. So we have a goodwill, but you know that to have success we need to have both reciprocal will and cooperation with the North Mitrovica municipality. So I am always ready to have a cooperation for the common interests of the citizen in the north and in the south. Unë fjalimin time kam pas një përshëndetje për të, ai mungoj, por megjithatë nuk I di arsyet, ndoshta mund të jenë edhe rrethona objektive, nuk po du me spekulu. A do të pritni në zyrë prej kryetarit të teritorit? Po në ora 13 kemi të përcaktuar kohën kur ne do ta kemi ceremoninë e pranim dorëzimit, po edhe para ceremonisë e pranim dorëzimit, dje në ora 8 kemi pas një takim me kryetarin Hamza, ku kemi diskutuar se ku është procesi I projekteve, ku kanë projekte që janë në proces të implementimit dhe detaje tjera të cilët ata që kanë qenë për 4 vite në komunë dinë më mirë se sa ne që fillojmë prej